Një letër gruas dhe fëmijëve të mi Dembel, së shpejti unë s'do të kem më fuqi të punoj. Letër për gruan dhe fëmijët e mi Dembel, së shpejti unë nuk do të kem më fuqi të punoj. 42 vite më parë, isha vetëm një adoleshent kur fillova të punoja, kam kaluar shumë periudha të vështira, tani që fëmijët mbaruan shkollën, supozohej që jeta ishte më thjesht, më ëmbël. Jo, është një lëmsh. Jam i depresionuar dhe me shumë mangth. Së shpejti do të më duhet të lë edhe punën që bëj. Prandaj, më duhet t'i them si me shoqeje, ti ke shumë vite që punon, por s'ke kursyer kur asgjë. Unë paguaj faturat, unë paguaj kur dalim edhe diçka tjetër, ti mund t'a blije pa problem fare kuzhinën që të pëlqente nëse do të kishe pasur paksa përgjegjësi në lidhje me financat e tua. 2 fëmijët tanë që janë ende në shtëpi, pse nuk ndihmoni me punët e shtëpisë? Pse duhet t'ua kërkojmë ne me patjetër? Djali të varur nga droga, ne mbaj makinën tënde dhe ty. Të lajmë të ushqej, madje ushqejmë edhe qenin tënd, atë të cilin t'u lutëm të mos e merje, atë për të cilin na sigurove se nuk do të kemi probleme sepse ti do ta merje me vete në punën që le. Rregulloje jetën tënde, fillo të fajsosh veten për vendimin që more, të përdorësh marijuanë dhe të tjerat me radhë. Pranoj që nuk është normale të bësh dush 4 herë në ditë. Ri larg drograve, filloj një punë. Fëmijës tonë që sapo la shkollën për gjysëm, kishte vetëm një detyrë për të bërë të studioje dhe të kaloje provimet, se bëre, prandaj tani punon me orë të zgjatura dhe paguhet shumë pak. Mendoj që e bëre këtë duke e parë si rrugën më të lehtë. Kështu pretendon se je duke bërë diçka me jetën tënde. Nëse ke vërtet pasion kuzhinën, fillo praktikoje në shtëpi. Djali ton të madh, javën e kaluar unë i rregullova makinën tënde për të kursyer paratë tua, ndërsa këtë javë ti bleve një makinë të re. Çfarë do të ndodhë nëse unë nuk do t'isha? Çdo të ndodhte nëse ti nuk bën dot pagesat e shtëpisë. S'mund të ndihmoj më. Kur të dhurova lekët për shtëpinë tënde, të thash se ajo ishte gjithçka që kisha mundësi të ofroja dhe kisha me të vërtetë. Dhe si përfundim, kam 2 fjalë për të gjithë ju. E gjithë pesha e këtyre viteve ka qenë mbi mua dhe tani po më rëndon edhe më shumë se kur i mat vdiq, ishte më pak se 5 vite më i ri se unë tani. Shumë shpejt, unë s'do të kem më fuqi të punoj, kështu që s'do të paguaj dot më faturat, s'do t'ju rregulloj dot makinat apo t'ju ndjek në çdo tek që keni. Mendohuni.